Dielli po shfrytëzohet gjithnjë më shumë në prodhimin e energjisë elektrike në vend. Statistika tregojnë se në pjesën e parë të vitit, kapaciteti i energjisë është dyfishuar. Sipas dhënave nga Enti Rregullator i Energjisë, me vënjen në punë të disa implanteve të rinj fotovoltaik, kapaciteti total i instaluar arriti në 40 MW nga 22 MW që ishin në fund të vitit 2022. Në total, numri i implanteve që kanë gjeneruar energji nga dielli në fund të muajit qershor të këtij viti arriti në 19 nga 11 që ishte në fund të vitit që shkoi. Investimet në këtë sektor prodhimi janë të mëdha dhe shumë ankande të hapura nga qeveria sugjerojnë se ato do të shtohen, por në raport nga prodhimi energjetik nga burimet ujore, ato mbeten modeste. Kjo pasi nga implantet diellore prodhohet vetëm 1% energji, ndërsa pjesa tjetër i takon hidrocentraleve që menaxhohen nga kesh dhe heceve private. Energjia diellore shihet si alternativë, pasi periudhat e gjata të thatësirës në Shqipëri kanë prodhuar kriza dhe kosto të larta për sigurimin e energjisë në tregun e huaj. Veç energjisë nga uji dhe dielli, Shqipëria ka si potencial edhe energjinë e erës, e cila po studiohet për të investuar në të ardhmen.